Është festuar sot dita kombëtare e drejtësisë në 103 vjetorin e themelimit të saj për i drejtuesit të parë të shtetit shqiptar Ismail Qemali. Kancelaria e gjykatës së apelit në Shkodër Greta Laloshi sintetizoi veprimtarinë e kësaj gjykate, sfidat dhe arritjet. Sistemi aktual i menaxhimit çështjeve gjyqësore është transformuar nga një sistem i decentralizuar dhënave nga çdo gjykatë në një sistem të përqendruar të dhënash. Kjo reflektohet që nga zhvërmimi i çështjes që mund të bëhet nga regjistrimi i një çështje të caktuar, shortimi dhe deri në vendimin final, gjë e cila është e aksesueshme për publikun përpalet. Po kështu, audio e seancave gjyqësore si një risi apo një histori suksesi në këto vite drejtësisë shqiptare ka krijuar jo vetëm ka rrit dhe ka forcu besimin e publikut tek gjykatat, por edhe jep imazhin një gjykate të përgjegjshme, me një personalitet të konsoliduar dhe një gjykate e cila po zhvillohet pozitivisht në realizim të interesit të drejtësisë. Rol të rëndësishëm ka dhënë administrata e kësaj gjykate e cila ka përmirësuar etikën e seancave gjyqësore, shton Laloshi. Është transformuar nga një sistem i decentralizuar dhënave nga çdo gjykatë, një sistem të përqendruar të dhënash. Kjo reflektohet që nga zhvërmimi i çështjes që mund të bëhet nga regjistrimi i një çështje të caktuar, shortimi dhe deri në vendimin final. Rol të rëndësishëm dhe pazëvendësueshëm ka dhe vullnetaria e administratës gjyqësore, e cilës i është përgjigjur trupi gjyqësor për krijimin e kushteve të punës bazuar në bazën materiale dhe teknike, regjistrimin dhe vadimin dhe marrëdhënien me publikun. Le të shërbej kjo ditë e drejtësisë si një ditë reflektimit mbi vlerat morale të historisë së drejtësisë, të themeluesve të cilët hollën pra gurët e para të themelit të drejtësisë shqiptare në mënyrë që të përmirësojmë edhe ne mëtej përgjithshmërinë, efikasitetin ndaj publikut dhe të shërbejmë sa më mirë interesit të drejtësisë. Dita kombëtare e drejtësisë është dita e parë kur qeveria Ismail Qemalit miratoi ligjin e jurisë mbi të cilin do të funksiononin gjykatat shqiptare, qysh nga themelimi i shtetit shqiptar. Gjatë 103 vjetëve populli dhe shteti shqiptar kaloi shumë ngjarje të rënda, por veprat që ngritën burrat themelues të shtetit shqiptar nuk u harruan asnjëherë.